Policia e qytetit bregdetar i është drejtuar të gjithë qytetarve që kam një armë gjahu me leje të paraqite pranë komisariatit të Durrësit për të bërë regjistrimin në sistemin elektronik. Në mbështetje të ligjit për armët dhe urdhrit numër 1015 datë 9/10/2017 të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit për verifikimin e armëve të gjahu të regjistrimin në sistemin elektronik të armëve SIMA, në të gjithë njësitë vendore të policisë së shtetit do të bëhet evidentimi, saksesimi, verifikimi i armëve të gjahut në pronësi të shtetasve sipas vendbanimit, duke i inventarizuar fizikisht armët dhe lejet e tyre, dokumentet e identifikimit dhe vendbanimet e shtetasve. Regjistrimi në sistemin elektronik SIMA të armëve me leje të policisë së shtetit saktësohet në njoftim. Referuar njoftimi zyrtar, kontrolli dhe regjistrimi i armëve do të bëhet çdo ditë nga ora 9 deri në 15:00, ndërsa afati përfundimtar është 31 maj. Përsa i përket dokumentacionit shoqërues, çdo shtetas duhet të paraqitet në sektorin e armatimit me armën e gjahut fizikisht, lejen e armës së gjahut, fotokopjen e kartës së identitetit dhe fotografi. Në rast mos paraqitje, do të kryhen procedurat administrative për heqjen e të drejtës së mbajtjes së lejes së armës.